Shqiptarët besa-best me liderin Erdogan. Miting madhështor në përkrahje të Erdogan, në rrugën e tij për drejtësi dhe zhvillim në dobi të të gjithë njerëzve. Jeni të ftuar të merrni pjesë në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ditën e mërkurë më datë 19 qershor, ora 18:00. Me shumë respekt për ju, nga Edmond Vlashaj, Partia Lëvizja Shqipëria e Re.